Fitë shumë interesante dhe shumë emocionuese besoj dhe për ju ajo ndaj Limassol. Normalisht që do jetë një sfidë shumë e fortë. E presim një sfidë tillë, e dim nivelin e kundërshtarit, por gjithsesi jemi përgatitur për të marrë më të mirën e mundshme. Nuk konsiderohet favoritën Vllaznia në këtë përballje. A është diçka pozitive që në vlerësojnë? Jo, themi të vërtetën, do të jemi realist, skuadra e Elit është favorite. Jo vetëm për shkak të buxhetit apo ndoshta nga çka ka marrë pjesë shumë herë në këto turre rregullisht, por edhe për shkak të lojtarëve që kanë luajtur nivele të ulta. Përgjithësi kjo zot thotë, ata janë favorit letër, por ne do t'japim maksimumin dhe besoj dhe shpresoj shumë tek një rezultat pozitiv ditën e nesërme. Sa po konsumohet seancën e fundit servitore atë Limassol, fusha, stadiumi, ambienti, ku duket? Normalisht është një fush e mirë, por realisht e pejqa nështë ta më të mirë. Stadiumi Shkodër është shumë i mirë se kjo fush. Gjithsesi për nesër nuk ka esifikime, do t'jave maksimumin. Është diçka pozitive shtyrja orarit, sepse në orën 5 e gjys ishin temperatura shumë nalta, tani në orën 8 është diçka ndryshe. Shpresojmë një paraqitje pozitive. Diferenca në pagesa, por edhe në buxhet. Si do të mundohet Vllaznia ta rivalizojë këtë ajl? Shiko, nga njëherë nuk është shumë rëndësishme se sa paguash, por është rëndësishme kur jep shpirtin fush. Dhe nesër ne do t'japim shpirtin fush, pastaj varet se çfarë situata sjell ndeshja. Ne vim këtu për një rezultat pozitiv, nuk do të vim as pak të mbrohemi, do të vim të bëjmë lojën tonë. Atmosfera është shumë pozitive pas atij kualifikimi mrekullueshëm që bëmë në Shkodër. Shohim çfarë situata do të sjellë ndeshja. Nisur nga seanca e fundit, kontingjenti i formacionit parë, është okay? Është Po, fiksuar nga ana e stafit? është fiksuar gjithçka është në rregull për parashtim të Dasilve që është i dëmtuar. Gjithë lidarët janë në rregull. Faleminderit. Falenders.